Shpeshere me ndona për do tema me i folë, a mas me i folë, mirë po kanere, atë shumë ti imponohen në debatet dhe bisedat që i shef mes muslimanve të ri, edhe detyrimisht kanere duesh me e thonë një fjallë. Për shembull, ajo që ndodhë dy javë fundit konkretisht, edhe pse problemi është ma i vjetër, në Siri, për shembull, mes radhave të mujahideve. Edhe me lecun internet të thuti, ata që flasin dhe debatojnë me zveti, thuti që ata një 10 lufte i kanë bo, edhe tash kanë metë mi zgjedhë problemet e Siris. Është problem, me vetë faktin që e ka emrin problem, ka diçka aty gabim. Mirë për nuk është puna jonë, as me gjykue, as me intervenue, as nuk mundemi na për këtujt me ndihmu. Nuk mundemi. Qa është obligimi jo në bodo Allahu i pajtoft me zveti. Allahu u dhash mirë kuptim dhe zgjidhet probleme me zveti. As nuk kemi ulema që fjala jonë ka me qenë e fundit, as nuk kemi na luftar me përvoj që dimi se si me i dhonë këshila këti grupi ose ati grupi, as që fjala jonë për filët për dikujt, përvec se mbeten ofendimet edhe sharit edhe nënçmimet mes muslimanve. A në anën tjetër, këtu të na, në Balkan, në tokat shqiptare, kemi me qindra dhe mira, madje me qindra mira probleme. Që ato probleme së mundot minja e zgjedh, as muslimoni i Siris, as muslimoni i Saudis, e as aj i Libis, e as aj i Indonezis, e as aj i Australis, as aj i Amerikës, as aj i Evropës, ato probleme mundemi me zgjedh në vetë. Ose me thonë, ma afor, problemin shtëpia tona që kemi, së mundot me ne e zgjedhë kërkush. Ato e zgjedhim na vetë. E të ashtë i ketë problemet të e i kelon. Të familjes tonë e i kelon. Mahallës tonë e i kelon. Qytetit tanë i kelon. Vendit tanë i kelon. Poplit tanë i kelon. E ki vakt mu marrë me problemet e botës. Sidomos, kur ti së mundesh me ofru zgjidhje. Edhe atë debat që të bësh ti dhe ajë tjetëri kundër teje, do të ndihmonin përqamje, nuk do të ndihmonin bashkim, asë në zgjidhjet problemit. Unë e po thamë, vetë fakti që ati thuhet problem, ka dikush faj, ka dikush gabim, ka dikush ka gabu dhe më rrugën, mirë po së shpune jone. Ja. Edhe shpesh ku i lizojnë në Facebook debatit e këtila, mes njonit edhe tjetit, mes asë edhe bes, mes grupit parë, grupit dytë, i thamë, subhanallah, në ketë problemet tona i zgjedhëm, edhe me të problemi i tyve pas zgjedhë, edhe nëse atë e zgjedhëm usosën problemet tona, apo e problem ndodhja për nuk ndodhja? Ka zgjedhja për s'ka zgjedhja? Vazhdon një kod gjatë që për s'vazhdon? Na me atë që zgjedhët apo nuk zgjedhët, problemet tona nuk zgjedhën, sigurisht. Atë e di 1000%, dhe këto nuk ka mundësi askush me mbinë të kundërtën. Problemet tona nuk zgjidhet pse na flasin për problemet e një pjesë të umetit islam. Pasi që është obligimi ulemave dhe ata duhet me lujt edhe në mënyrë direkte edhe në mënyrë indirekte. Si kurse i kanë mënyrat e komunikimit ata me zvete. Kurse jo në ambetet qka, të pajisemi me dituri fetare të shëndosh, Kur'an dhe Sunet, duke ndjek rrugën e mesme të artë që ne kanë lënë sahabët edhe ulemat e selefit dhe ulemat ehli sunetit brez pas brezit gjerë mësot, duke qenë luftar me eshtu ibadetin tanë personal, se të gjithë kemi në mangësit e tona. Edhe zakonisht kërë i shef ata që kanë një entuziazm të madhë për debate, i shef ata të mangët në meselën e ibadeteve. Ose davetin familjen e ti. Që kemi nevojna për shtu diturin, për të shtu ibadetet tona, dhe për të shtu përmisimin kualitativ të edukatës, kulturës, akhlakit ton, që të bëjmë na shembull i mirë për tjerët rreth neve, edhe të bëjmë sebeb i udhëzimit të tjerëve, jo i largimit të tjerëve nga feja. Dhe këtu përsëri them, dhikri përmendja Allahu Dhul Gjelal në mbrëmje dhe në mëngjes, në ndimon që t'jemi stabil, mos dridhemi shpesh, mos na lodhin këto fitnë dhe këto të azira,
që e kanë kapluar një pjesë të umetit islam sot. E dyta që e përmendim një kohë të gjatë është dëshira që përsëri muslimanët mes veti të krijojnë mekanizma të mirë kuptimit dhe këtu është gjithashtu lidhet me të parën. Fatkesisht gjejmë na vazhdimisht njerëz që mundohen secili që kontribon me ndërtuar me vënë një gur në të urën e dy skajeve, aja edhe qatë gurë mundohet me prish. Jeta është e këtilë, ketë 21 menës e në bohën. Nisë së mujmë i kuptu meselet. Mirë po, na ka mundësi me pas ura komunikimi, biseda, debate, polemika, me butësi, me urësi. Ma mirë se sa me e shanë njëri tjetër dhe me akuzue qëllimin e ti, se se funi hundit qëllimin nuk e din askush vëqë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe askush për neve nuk e din fundin, që fanë do të ketë. Se ti mund është me pa, di kanë, se që këtu që jemi në gjami, më s'pas pa të jashtë. Êshtë shumë, i vrullë shumë, energjik, vullnet, entuziazm, që ditë është, thuti që, që kësi njeri s'ka pa shkupi Allah, i dhanë pas diturisë, i dhanë pas ibadetit, i dhanë pas davetit, i dhanë pas akhajrit. Që ditë është, thuti që kësi njeri shkupi që 500 vjetë, 600 vjetë pisekarë islami s'ka pa. Edhe mas një muje, mas 5 muje, mas një vjeti, mas 2 vjeti, kur e shef a njeri ma, ra, ra krejt, u hup, as gjami se shef dodhë kjo. Nuk është që di. Andaj, nuk ki nevojti muhabit as kush. Se fundi fundi, si që ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, inne me l'amalu bil njatë, ka thonë inë me lë amalu bil khawatim. Sikur se ka thonë që vepë adresonë si pas qëllimit, ashtu ka thonë se edhe vepë adresonë si pas fundit. Ka dalë jetë është e gjatë, më sungut. Më zbërë gjithë, më zbërë gjëksë. Nuk i dijetë se e punë. I mytë kemi për hajë, për të mirë, për sësit një pejneve. Ama mi dhonë vullë, shpëtimi, gjenetit së mundë, shkën kushkë kujtë mi dhonë. Andaj Hudhejfa radiallahu anhu, jo rastisht, pse ishte sekretari i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i dinte emrat e munafikëve, çka u ka pa thon muslimanëve mas tabiinëve, men kana minkum mustannan falyastan bimen qadimat fa in alhayy la yuman alaihi alfitna. Ku jo me bo irnek diken me ndjek, të ndjek atë që ka vdek, se gjallë nuk i dihet. Nuk ka është i garantuar më prej sprovave dhe fitneve. Ka mundsi më jap një fot, një sprov, një fitne e madhe e rond, edhe ai më ndryshon. Edhe kështu vinë sprovat, për shembull në Egjipt, e kemi përmend në Kalimthi, kur ndodhi revolucioni i parë, jo kontra revolucioni i dytë, kur ndodhi revolucioni i parë, shumë njerëz që patën fitu bujë, publicitet, me nasihatet e veta, dulë që ai s'është me vijën e ulemave dhe muslimanëve në përgjithësi. Dulë ai në vijën e tjerëve. Edhe këtu tash kjo problemi i Siris, për shembull, ka mundsi njëjtë. Është fitnë, rianësh. Rianësh. Bën dua Allahu ti pajton, Allahu ti jep zgjidhje, Allahu ti ruan gjakun e muslimanëve. Që kjo është domethënë që ti mundesh me e bën. Edhe ruaju veten tonë, mos bish ti, mos bosh ti pjesë këtij problemi. As me gjuhën tonë, as me dorën tonë, as me pasunin tonë. Dhe kalon kjo. Ai që është i sinqert, Allahu e shpëton. Ai që është i devotshëm, Allahu i jep zgjidhje. Ata që janë të përlym, sprovohen. Edhe aty ka hikmete. Ka urtit më të Allahu subhanë që qafira dhe materialistat nuk i kuptojnë. Edhe s'kanë për t'i kuptuar ata. Ama, ajo që du të them është, nëse dikush mundohet me ndërtu një urë komunikimi, mosu bën për atyve që çdo gur që vendohet në atë orë shkosh ta prishish. Po lejoje, nëse s'mundesh me ndihmuat i mëmnuat një gur bën, mos e prish edhe atë gur që është vendohet. Që spaku umeti islam le të jeton sikur se në kohën e kalifatit, ku ka pas shkolla mendime ulema, mos ka pas dhun edhe ashpërsin komunikim mes muslimanëve. Pse? Se ka pas drejtësi dhe ulemaja duke i përjetu bëllokun e bereqetin edhe e kalifit musliman dhe kalifatit musliman, ata atëre e kanë përhap diturin si diturin pa luftu e me bo partia.
ti me mu ose me atë. Ki me ngu mu ose ki me ngu atë. Se njëzit janë dvegjën, njëri është i vogël. Mi pas 5 veta, thotë, oho, super, shumë mirë është, e kam unë i parti teme. Po 5 ve janë ata. Ska gale, ma mirë 5 me se sa 50, e 500, e 5000, e 50000, e 500000 të hujtë. Kështu mendojnë disa njerëz. Ma mirë 5 në qajtore që i kontrolloj, se sa 5000, e 50000, e 500000 që u aparap hejrin këtë aty me njerëzve. Kështu janë disa njerëz ngushtë. E pësa e shtë ngushtë, do më thonë që këtë dë njëzë më konë në ngushtë. Andaj na e promovojmë vlerën busqesh u lau tanë mësliman. O është mësliman, a besën Allahun tamam. I këthet Allahut ka kibla me namaz. Haramit i largohet, halalin e zbaton, farzin e kryn. Mundohet me ndjek ulemat, hoxalart, ligjeratet e tymve, porosit e tymve. Vla e kinë fe. Ate qka jepi selam. Shpre ngrotësin e dashuris që e ki në zemër dhe i ti si vla musliman. Pse? Se Zotë i mëse bovë nesër dhe se vjen mu u që themi në gjunë tonë të lirë, mu u cakru me i prish dy lafe, ngrotësia e dashuris që ki pas e ki kultivuti vite më radhë më smetlon asë një herë mi bo zullum ati. Asë me mendu mi bo zullum, jo më me një kime me ashkull pe kokës, jo. E jo diçka ma shumë se kjo me ndodhë. A në kemi nevojnë edhe për hoxalar, edhe për gjemat, edhe për pleq, që i frynë hajrit edhe të mirës, edhe vlazëris, edhe grotësis, edhe e ndarin hujumin ati 30 katër, katër. Mësë ngut. Ka vakë kjo punë. Ka zidhje kjo situatë. Nuk është kështu si e thute. Me nëzitim, me entuziasm, me vrapim, nuk sosëm kështu punë. Andaj na 5 vite, 6, nuk e di se sa e promovojmë këtë vlerë, për se shumë vëllau tanë musliman. Kush është ai? Jo ai që falet me neve në xhami, po se cili që i vdon ballin sejdë Allahu xhelaluhu, është vëllau jatë musliman. Jepi selam ati edhe për se shumë ati. Ta bëjmë një umet gjallë, një umet dashën me zvetin, një umet që din me respektu njëri tjetën, nëse dojmë me në respektu tjertë. Se zinë në me respektu vetë vetën, që shpresim na me në respektu tjertë. Dhe treta, që e themi gjithashtu një kohë të gjatë, është vese na mu marë me veten ton, të miremi me ata që si kemi në gjamia, kur shkojshti me falë namaz, mere me veti shokun tanë, mere me veti ti vlaun tanë, mere me veti kolegun tanë, mere me veti bashkëpuntorin tanë, po edhe shefin tanë, thire në gjami, së prish punë. Elhamdulillah, ka të shkojsh dush me paguit parking, për shemë më tash, kapak, u bosin Evropë, s'ka ku e lenkerin pa para, hajtë në gjami, bara më s'ki problem për parking. Po dhe mi një gjami e kipa pare. Legjë kipa pare për sfiton se vape pe Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, mundohu me e angazhu vetën me khejr për mës me lonë vetën tonë e nefsin tanë me të angazhu me shërë. Kjo është regu që kam përmen ulemat nuk e kemë zbulu une. Angazhoje vetën tonë dhe me khejr nëse donë me të largue kjo angazhim që vetë e jote mës me të angazhu e me shërë. Edhe ta dini, zakonisht kështu po ndodh. Kush nuk angazhon veten me mësuem meselet e fesë që i duhen atij për çdo ditë. Kush nuk angazhon veten me mësuel me lexu Kur'an, edhe me mësu përmendsh nga Kur'ani. Kush nuk angazhon veten me bota vet nanën dhe babën e tij, vllahun dhe motrën e tij. Kush nuk është pe atyve që japin nga pasuria që e ka, sa të që është e vogël ajo, për këtë dinë. Do të gjesh atë njeri i cili është gjyjt derin fyt, duke u marrë me x-in edhe y-lonin, duke i përgëju ata, duke mendu se ata e kanë dëmtu fejnë e kjo me demaskimin e tyre, ka me ndimu fejnë. Pa dyshim, është hargjim i gabuar energjis për të cilën do të bëhet pishman. Mirë pa atëherë veç ka kalu koha. Jo e pishman lëkut, ki bonti dame, ki lonë pasoja pas. Edhe do tjetë rasti ja, cikur se rasti ati babës me djallin e vetë, kur i tha djallit vetë o djallë, gjëherë që do të gabojsh, mërë një dras, edhe ngullin nga një gosht, që të qofsh sa jetë u gabu, se kështë së përjetin,
Zoti na rujt me anis na me ngul goshta drasat tona. Si e drum, si e drasë të zdruftari. Na bër placet. A ma tha kur ta përmisosh atë gabim, tha i heka një atë goshtë e kemë nuan. Tamam, e djali sa ishte i ri, filloj, gabon në goshtë, u bon shumë goshta. E tha, e, shkon më kështu puna, u të e prua. Qa të bëjmë tash, të jekin goshtot. Edhe filloj me bu pun të hejrit, e me u pendue, me ilon të këshijat, edhe hek goshtë, e bon një barë, drasën, s'ka asë një goshtë. Këtë qef po vjen të baba, dhëtë, o babe, sosa punën. Porosit e kuptova mesajin tanë. E bona tërbije vetën se nuk e shef njerës të fargabim e bën, nuk e shef. E bën gabimi nuk e heton. Tha edhe punova si më thajë ti, çdo gabim nga një gosht, u moshën shumë, u bona pishman i rash mas, edhe çdo pishmanllëk, çdo pendim, çdo braktisje të keqes, çdo dyshim i gjendjes, i largoj që ato goshtë dhe dhe sa mo smet asë një goshtë në rasë. Që i tha baba? I tha, birë jem, tamam, ta i paske po bosh, s'paska me të asë një goshtë, ama bira ta paska me të në rasë. Që kësh muna se ti, sot një entuziast, i nëzet, fol fjallë të më dhoja, tu mendu se ajo që ti e din, është e vërteta e vetme absolute, dhe asë kush përveç teje dhe grupi tanë nuk ka të vërtet. Dhe këtë ata janë munafika, janë murteda, janë gabim, janë gjahila, janë, 100 epitete negative. Edhe të në bazat asaj informate që e kije dhe asaj bindi që e ke ndërtuë, bënë edhe hapa, merë edhe iniciativa, ja bënë dikujt një zullum, të mendu se aje është munafik e ti je muslimon një ma i mirë. Shkon një muj, di muj, 5 muj, 6 muj, 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, dhe në 6 e 4 stakfirullah. I paskon bo bezullom njerit, unë ka në më konë gabim. E ta shti tha, unë e stakfirullah, pëndova për gabimin. Ama ti ati i ki bo zullumin, që shkim një akti të zullumin? A i dështë edhe ka vdek. Që shkim një akti hakin të ashtë ati? Ati e bo se bem dështë që a i ka vdek. Janë punë më ndërlikume se sa i menon një mendje e një djali të ri. Këtë përdu me thonë si fund porosis. Punë janë më ndërlikume, shumë herë, janë më ndërlikume se sa i menon një mendje e një djali të ri. Mos në gjito. Unë s'po thamë, punos i thamë une. Unë veç po thamë, mos në gjito. Ti apet, bëne si din ti, ama mos në gjito. Menoje 2 herë një punë. Menoje 3 herë një punë. Menoje 5 herë një punë. Menoj e 10 herë një punë. E pasaj, a më mos nëzito, se në punë të janë më ndërlikume sa që ti i kuptonë, sa që ti i shef. Edhe na nga përvoja jo në vogël, kur rrim me ulemat më dhej, dhe konsultojemi për problemet shumë të ndishme të umetit islam sot, a zebes edhe atak shumë herë bom aki nuk kanë në zgjidhje momentale. Pse se puna është shumë e komplikume. Së mund më thonë, djath apo të shmajt, A ose B, po ose jo, nuk ka kësi përgjigje, po flasë për çështje delikate të aktivitetit islamik sot në botë. Po ka dalë, duhet me marrë alo informata, duhet me pritë edhe pak qysh po të zhvillohen punë. Ka dalë, nuk banë me ungut, se mujna me bo gabim, mujna me bo zullom dikujt, edhe shty një ave, një muje, dy muje, pes muje, një vjet, nuk marrin vendim. Për mos me marrë vendim, sa i vendimi si të mirët pastaj për hapët. E mund me konë gabim, e ka gale si ka me dalë të Allahu Dhu Gjelal. Se së shmërënësi dë njëja fund një fundit, ti mundet edhe e fiton, si shpëndon në Egjipt për shemë mëllësot edhe në vendet tjera, dështë edhe e fiton. Ama Allahu të farë gjevapi kimi i dhonë. Allahu të falë gjevapi, kemi edhe. Andaj të angazhoemi për t'i fështi njëzin gjami, e për t'i këthyka Allahu, mos hargjim energjin tonë, ma bete, anësore, të panevëshme, të padërbishme, për të cilat fatkesish një pjesë, ndoshte jo shumë e madhe, për një pjesë, do të bukur e mirë, e rini sonë për angazhoet dhe hargjën energjin e tyren këtë punë, asë mund me ndimu, asë mund me zhjith, atë problemë.